Këto 24 orë kom pa aq fytyra të bukura dhe energji kaq të mirë sa që nuk e kisha besu kurrë. Kështu që mu më dheta në shtëpinë edhe shpresoj që të gjithë keni me shkëlqy në mënyrën ma të mirë të mundur, se këto 24 orë s'kom mujt me fol, po kom pa shumë edhe kom pa një potencial të jashtëzakonshëm që mendoj që ka me qenë Big Brother ma i mirë i gjitha viteve. Kështu që më duhet të shkoj, faleminderit. Ua, iku Tori. Iku Tori. E morët vesh apo jo? Ikuj. Ja tash. Ora 11:30, 12 pa çerek e natës, ikuj. Iku se lajthitej, s'ka faj babam. Kalifa aty del dac fare nëpër pishinë. E ca e ca që s'kanë lidhje fare me Mentorin apo me Igertën, se unë tani me thënë drejtën këta të dy në një farë mënyre Qo që njifja. Po këta tjertë, mere me lëng, se thela u heng. Ik vlla ik, po mirë e ke ti. Ma mirë vonë se kurrë. Kokërr gruri është e shketa.